Si që dini, në Tiranë, në Pallatin e Kongreseve, është hapur panairi e qelur panairi i librit. Në stendin Onufri ju do të ndërmjet shumë librave do të gjeni edhe dy librat historik që përflasin realisht për historinë e Shqipërisë të dy personazheve kryesor. I pari është libri Kujtimet e një firmëtari të Hajredin Bejcakrani, të firmëtarit të Deklaratës së Pavarësisë, përfaqësues i Fierit dhe Mallakastrës në 28 nëntor 1112. Ky është një libër i cili është botuar disa kohë më parë nga shtëpia botuese Onufri, ku një libër i cili pasqyron historinë e Shqipërisë, duke nisur që nga koha periudha e rilindjes për të vazhduar më pas këngritjet e Toskërisë, pavarësinë e Shqipërisë, shpjegon me detaje ato momente, ato muajt e para dhe pas pavarësisë, qeverinë e parë, luftën me grekët, kryengritjen e Axhi Qamilit, luftën e parabotërore për të vazhduar më pas te Kongresi i Lushjes. Pra, Hajredin Bejcakrani, një nga aktorët dhe faktorët kryesor të atyre kohërave, i cili në moshë të madhe, pra në një moshë krejt të madhe, ai vendosi që të gjitha përjetimet e tij të luftrave, ngjarjeve, takimeve, bisedimeve e kështu me radhë, ai ti materializonte ato në një libër. Dhe ky është një libër i cili flet për historinë e Shqipërisë, asaj historie të panjohur ose të fshirë dhe të retrushuar nga historiografia komuniste. Hajredin Bejcakrani ka qenë një nga aktorët kryesor të shpalljes së pavarësisë, pasi ai ka udhëhequr në gjithë zonën e Myzeqes, jo vetëm që shoqëroi mori në Lumi Shkumbin, Ismail Qemalin e shoqëroi deri në Vlorë, por më pas ai u bë edhe firmëtar i pavarësisë. Pse jo? Ai me garnizonin e tij, Mustafaz i Fierit, mund të quhet edhe Garda e parë e Republikës, pasi ai batalion ruajti edhe Vlorën për ato ditët e pavarësisë. Kështu që ky është një libër i cili gjendet te stenda Onufri, dhe aty mundet ta blini Kujtimet e një firmëtari dhe të mësoni më shumë për historinë e Shqipërisë në kohën e rilindjes, me të gjithë personazhet kryesor, personazhe të cilët janë ndoshta edhe të harruar ose të retrushuar nga historia komuniste, i gjeni te ky libër. Pasqyrohen këtu të gjitha ngjarjet, të gjitha takimet, çdo personazh çfarë kanë thënë, si kanë thënë, si është vepruar, jo vetëm shqiptar, por edhe ata të huaj. Kështu që nxitoni sot dhe nesër, meqenëse është ditë pushimi, fundjavë, te shtëpia botuese Onufri, keni librin Kujtimet e një firmëtari. Gjithashtu të dashur miq, te shtëpia botuese Onufri mund të gjeni një libër tjetër historik, është libri i Kadrit Sakranit, Të vërtetat e luftës time. Ju e dini që Kadri Sakrani ka qenë nga personazhet kryesor, pra komandanti ushtarak i ballit kombëtar. Nëse Mithat Frashëri ishte ai që personazhi politik, pra kryetari politik i ballit kombëtar, Kadri Sakrani ka qenë komandanti ushtarak i ballit kombëtar. Kadri Sakrani, ju e dini, ishte krau tjetër, pra opozitar dhe kundërshtar të komunistëve shqiptar, të nacional-shqiptarëve, që quhesh atëherë, dhe natyrisht Kadri Sakrani në këtë libër, Kujtimet e tij, që ka materializuar këtu Të vërtetat e luftës time, i ka shkruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ai u largua pas vitit 1944 dhe jetoi atje bashkë me familjen derisa ka ndërruar jetë, i ka materializuar të gjitha kujtimet e tij dhe çfarë ka ndodhur gjatë luftës civile në Shqipëri gjatë pushtimit italian, luftës civile, si u krijua Partia Komuniste, balli kombëtar, si nisi lufta civile në Mallakastër, si shkuan serbët në Mallakastër që përkran nga anti-shqiptarët atje, si u pritën e kështu me radhë. Pra, ai shpjegon me detaje të gjitha mbledhjet e ballit kombëtar, si ka shpëtuar hebrejt, pra, si ka shpëtuar kodikët në Berat, pra bashkë me hebrejt, si ka shpëtuar familjet, pra si janë strehuar këto në familjet beratase, dhe padyshim pastaj ai shpjegon me detaje të gjithë edhe pse balli kombëtar nuk arriti dot që të fitonte luftën civile. Dhe natyrisht Kujtimet e Kadrit Sakranit të materializuar në këtë libër, që cilësohet Të vërtetat e luftës time, gjenden te shtëpia botuese Onufri te panairi i librit te stenda Onufri. Dhe njëherë nxitoni, nëse keni interes për të mësuar, pra të gjithë ata që kanë interes për të mësuar për historinë e Shqipërisë, janë apasionuar pas historisë, mund të gjeni te stenda Onufri të dy këta libra, Kujtimet e një firmëtari të Hajredin Bejcakrani, firmëtari i pavarësisë, dhe librin tjetër të Kadrit Sakranit, komandantit nacionalist, Të vërtetat e luftës time.
Dhe jenë miq, ju përshëndes, mirupafshim.